Pasi festuan festat e fundvitit në ADHE, emigrantët kanë nisur të kthehen në vendet e tyre të punës. Në pikën doganore të Kapshticës, gjatë ditëve të para të janarit, ka patur fluks lëvizjesh drejt Greqisë. Vetëm në 24 orët e fundit e kanë lënë Shqiprinë mbi 3000 udhëtar, ndërsa kanë hyrë në vendin ton 1000 qytetar. Fluksi lart është përballuar pa vonesa nga të dyja palët dhe po punohet me kapacitet të plot sportelesh dhe personeli. Për të hyrë në Greqi, qytetarve veç pasaportës së vaksinimit, u kërkohet të bëjnë edhe test të shpejt anti-Covid në Dogan. Me test e i volio i kemi bërë tërë. Në Dogan sa keni shprisë? Ta si ardha, së po presë, sa po ardha. Pritur në Dogan? Jo, jo. Jemi të knaqër, këtë radhë jemi të knaqër. Në Dogan në aspak, ta nisa po erdha po kaloj, nuk e di ma tanë se që bëjtë. Të vaksinuar edhe test kemi bërë. Edhe gjatë kësa jave, autoritetet kufitare në Kapshticë presin që fluksi i qytetarve që udhëtojnë drejt Greqisë të jetë i lartë.